Shikoni, neve do të kemi takim, por po besojmë se tash këto tarifat e reja, fakturat kanë shkuar te shtetari apo shtetarët mund t'i marrin përmes platformës e-Kosova, ku aty shihen edhe ndryshimet. Neve po mendojmë që përsëri po e ritesoj që çdo ndryshim i procedurave apo tatimeve, si në këtë rast tatimin pronë, është dorë se paraprakisht të konsultohen komunat, të njoftohen komunat, sepse qytetari për çdo ndryshim shkon te komuna dhe kërkon llogaridhënie, sepse mendojnë se gjithë çka që ka të bëjë me jetën e qytetarit, niveli lokal është kompetent dhe është përgjegjës.